Një muaj pas procedimit penal ndaj ndërtuesit Said Fishta, gjykata e apelit të Shkodrës e ka cilësuar të palishëm ndalimin e tij. Ai akuzohet nga prokuroria për ndërtimin e palishëm të 9 pallateve në plazhin e Velipojës. Ndërtuesi u ndalua në datën 7 shkurt pas aprovimit të dhënë nga gjykata e shkallës së parë Shkodër, kundrejt një garancie prej 50.000 eurosh, ai u la i lirë. Ndërsa një muaj nga ndalimi, apeli e cilëson të palishëm kërkesën e prokurorisë. Si pas e tuesve, lejet e dhëna për kompleksin Fishta janë të palishme, pas i janë dhënë nga KKRT-ja e komunës e Velipojës dhe jo këshilli kombëtar i rregullimit të teritorit, si që parashikon ligji. Hetimet nisën fillimisht për shpërdorim detyre të antarve të KRRT-s së Velipojës. Gjatë veprimeve hetimore të zhvilluara ndaj ish zyrtarve të komunës, prokuroria e Shkodrës kishte vënë në dieni administratorin e kompanisë Fishta, shtetësin Said Fishta, se leja që ai kishte marrë për ndërtimin e kompleksit turistik ishte e palishme.